ne kërkojmë të na vini në dispozicion informacionin si më poshtë vijon. 1. Të na vijet në dispozicion brenda datës 7 nëntor 2024 emrat e të gjithë skuadrës së pretenduar policore që më datë 21 tetor ekzekutuan urdhrin për ekzekutimin e vendimit numër 125 datë 20/10/2024 të gjykatës të posaçme të shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar lëshuar nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ndaj Zotit Ilir Meta në kundërshtim të hapur me nenin 28 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe nenit 5 të Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, duke trajtuar presidentin e Partisë Lirisë dhe ish presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë degraduese dhe poshtëruese. Së dyti, kërkojmë të na vijë në dispozicion emrat e personave që kanë urdhëruar dhe kanë udhëhequr këtë operacion kriminal. Nëse brenda datës 7 nëntor 2024 Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe Ministria e Brendshme nuk na përcjellin emrat e personave për të vijuar me përgjegjësitë penale të atyre që kanë dhënë urdhër dhe kanë ekzekutuar në mënyrë barbare një vendim gjyqësor në kundërshtim flagrant me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe me parimet ndërkombëtare që mbrojnë të drejtat e njeriut, do të jeni ju, pra i drejtohem drejtorit të përgjithshëm të Policisë së Shtetit Ilir Proda, personi që do të mbajë përgjegjësi penale për konsumim të veprave penale, shpërdorim detyre dhe mos kallëzim i krimit dhe për bashkëpunim në kryerjen e këtyre veprave penale. Për Partinë e Lirisë, sekretari